Qeveria e ka të gatshme protokollin se si duhet të organizohen dasmat, i njëjti përmban instruksione të detajuara dhe strikte se çfarë duhet të bëjnë organizatorët e dasmës, dasmurët dhe këngëtarët. Theks të veçantë është vendosur tek përshëndetjet mes mysafirëve, e cila rrepsisht ndalohet, ndërsa paralelisht me të ndalohet edhe kontakti fizik mes mysafirëve. Procedura standarde e cila vetëse tani më është vendosur që do të thot në hyrje të vendoset dezinfektues dhe të matet temperatura. Hapsirat në teracat verore duhet të jenë të hapura në tre anët. Muzika gjejësisht angazhimi artistëve të estradës është i lejuar vetëm gjatë organizimit të dasmave, të cilët duhet të jenë larkësi prej së paku 5 metrave nga tavolina më e afërt dhe nuk guxojnë televizin dhe këndojnë në mesin e mysafirëve. Mëtej lejohet vallëzimi në hapësirë të siguruar prej 4 metra katror për person, duke respektuar distancën e rekomanduar. Lidhur me përgjegjësinë e organizatorit të dasmës dhe ahengjeve të tjera festive dhe menaxherëve të objekteve gastronomike, Hoxha Mestirash deklaroi se organizatori ka për obligim të dorëzojë listën e mysafirëve deri tek menaxheri i restorantit ku mbahet dasma. Gjithashtu, organizatori ka për obligim që t'i njoftojë të gjithë mysafirët me masat e parashikuara në këtë protokoll. Menaxheri i objektit gastronomik është i obliguar të regjistrojë dhe paraqesë festën në odën e gastronomëve, e cila udhëheq me regjistrin e dasmave dhe festave. Pas përfundimit të dasmës, e detyrueshme është të bëhet pastrim mekanik dhe dezinfektimi objektit. Me lekcimin e masave u lejua organizimi i dasmave vetëm në ambjente të hapura. Numri mysafirëve nuk duhet të jetë më shumë se 50% e kapacitetit të ambjentit, por jo më shumë se 100 mysafirë.